Kandidat në garë, dhe kjo është një mungesë e theksuar transparencë e procesit. Komisioni ligjeve, ose duhet të angazhoj tashmë vetveten, ose kuvendi, për të kuptuar nga buruan këto të meta, kjo mungesë transparencë në lidhje me këtë proces, dhe përse u hum kohë e vyer për të zgjedhur në kryet e institucionit dikë që në fund të ditës zakonet e mëpërparshme diktojnë që është një përzgjedhje e opozitës. E sigurt që debatet e djeshme ka qenë kontraproduktive dhe duke sikur me të vërtet duhet marrë me seriozitet edhe pohimet në nervozizëm e sipër që ishin pothuajse të sinqerta që kjo opozit, e kam fjalën për opozitën e zotit Alibej, bën çmos ti djeg kandidatët e vet. Pra bën çmos ti djeg kartat e veta, opsionet e veta, humb sistematikisht, a thua sikur paguhet për të humbur në një kuptim, se s'ka një shpjegim më racional se kaq. Edhe mund të jetë, gjithçka mund të bëj vaki. Por një moment që bën përshtypje është që kandidatët që humbën mbështetjen, a meritojnë të njoftohen që e kanë humbur mbështetjen përpara se t'ju dalë emri si kandidat me mbështetje të humbur në seancë? Kjo nuk ka ndodhur. Ne këtu po e minojmë eksaktësisht besimin që vetë kuvendi i ftoi këta kandidat të mbledhin përmes firmave që ju morën deputetëve. A duhet besuar kuvendi i Shqipërisë nëse dikush lë punën e vet, angazhimin e vet dhe kërkojnë që të dedikoj në një detyrë kushtetuese, si thua, veten e vet, angazhimin e vet për shtetin shqiptar, duke i lënë sipas dere dhe duke i njoftuar në fund fare, a thua sikur këta të ishin të parëndësishëm. Kjo duhet të ndrejhet me patjetër. Pra procesi ka patur të meta. Më lëni të marr vetëm rastin e një kandidati që bën përshtypje të thella. Zoti Dervishaj për shembull, Bledar Dervishaj po. Po zoti Bledar Dervishaj, që u përfol të ishte një nga favoritët me mbështetje të spikatur me 32 firma, në datën 22 dhe mandej në datën 21 dhe 22, në faqen e kuvendit u njoftua që kishin të rrequr mbështetjen për të 4 deputet. 32, eqim 4 do të thotë 28 deputet akoma garantojnë mbështetjen. Ndërkohë, Komisioni Ligjeve që administrojnë